Rështimi me politikën e jashtme të sigurisë dhe atë të mbrojtjes të bashkimit evropian si kushte në rrugën e integrimit ishin tema në takimin e ministrave të jashtëm të shteteve anëtare me 6 homologët nga Ballkani Perëndimor. Para diskutimit jo zyrtar në Luksemburg, ministrja Donika Gërvalla foli për rëndësinë e integrimit të rajonit në bllokun evropian bazuar në vlera e parime. Duke parë integrimin e të gjithë Evropës e atyre shteteve që i qëndrojnë vlerave evropiane, që mbështesin parimet evropiane, nuk janë vetëm çështje politike, por janë çështje më shumë sigurie në Evropë, në kohën kur në Evropë po përballemi me agresionin rus ndaj Ukrainës dhe kur një bashkim evropian më i fortë është përgjigje më e mirë për të reaguar ndaj sfidave të sotme dhe të së ardhmes. Krahas fokusit të përmbushja reformave të brendshme, ministri për punë të jashtme i shtetit të fundit që ju bashkua BE-s këshilloi homologët e tij nga rajoni për ndërtimin e fqinjësisë së mirë. Ballkani Perëndimor duhet të shërojë plagët e vjetra, në vend se të hap ato apo të krijojë të reja, vetëm duke zgjidhur gjërat në një mënyrë që krijon stabilitet politik dhe siguri brenda dhe jashtë. Mund të ndodhë transformimi i qëndrueshëm dhe i pakthyeshëm. Ndarja e rrugëve me Rusin në vlerësimin e krye diplomates rumune është diçka që shtetet ballkanike duhet ta bëjnë për tu antarësuar në bashkimin evropian. Ritheksojmë mbështetjen për perspektivën evropiane të Ballkanit Perëndimor, por duke pasur parasysh rritjen e aktivitetin malinje të Rusisë në Ballkanin Perëndimor, është e rëndësishme që partnerët tanë atje të rreshtohen plotësisht me politikën e përbashkët të jashtme dhe të sigurisë të BE-s. Në dhjetor të vitit 2022, Kosova aplikoi për antarësim në bashkimin e Europian, por që tutje nuk pati lëvizje konkrete e as avancim. Për Kosovën dhe Serbinë, normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet tyre është kusht kyç në rrugën drejt antarësimit në bllokun Europian.